Janë paracitur 56 raste pozitive me lojnë e rritë të virusit britanik në vendin tonë. Njoftoj Instituti i Shëndetit Publik. Testimet laboratorike janë bërë në klinikat e ishëpës, Gjan mitrevi dhe Ashe Amë, në periudhën kuhore 1 dheri shtatë shkur 2021. Ku prej këtyre rezultateve është paracitur loj britanik i SARS-CoV-2, i cilë është prezent në 8 qytete, kurse numri më i madhe tyre është në ohër 25, prilep 10 dhe kavadar 4. Raporti Institutit rekon se gjatë 7 ditëve të para të shkurtit janë regjistruar 66 rastet të vdekjeve në 21 qytete nga COVID-19 me një rritje prej 3.1%, në dalim nga java e kaluar. Kurse sa i përket moshës, 58 persona ishin bëj 60 vjeqë, 5 persona prej 50-59 vjeqë dhe nga një person rreth moshave 20-29, 30-39 dhe 20-29 vjeqë. Në 34 qytete janë regjistruar 2210 raste të reja me koronavirus me një rritje prej 4.1% në krahasim me javën që lam pas. Pjesa më e madhe e tyre janë nga Shkupi. Përqendja më e madhe të infektuarve është tek qytetarët me moshë mbi 60 vjeç, 26.8% por përqindja e madhe është regjistruar edhe tek personat e grup moshave 30-39 vjeç, 19.9%, 50-59, 18%, 40-50 40 deri në 49 vjeç, 16.9% dhe 20 deri 29 vjeçar, 12.1%. Numri më i vogël i infektimeve është paraqitur tek fëmijët e grup moshës 0 deri 9 vjeç, 1.9% dhe 10 deri 19 vjeç, 4.4%. Ndërkohë në javën e fundit është rritur edhe numri i të shëruarve. Gjithsej 3.322 të shëruar, shqivër kjo që rezulton një mdhjet më shumë në dalim nga jave e kaluar. Ndërsa si pas analizeve të ashe amës, në periudhën e fundit janë zbuluar një numër i madhi varianteve të reja, që nuk ishim prezent më part e këpacientët, gjë që mund të dëshmoj hyrjen e rasteve të reja të COVID-19 nga jashtë.